Në Deçanu hap paneri veror në funksion të promovimit të vlerave kulturore. Në qendër të Deçanit është hapur panajiri veror ku krahas prodhuese vendor po marrin pjesë edhe afarist e prodhues nga qytetet e tjera të Kosovës, e të cilët panajirin po e shohin si shumë të mirëseardhur. Ky organizim synon të promovojë vlerat e trashëgimisë kulturore dhe turistike në funksion të zhvillimit ekonomik. Këto produktet që po i shihni këtu janë produkte të bëra konkret nga gratë, viktima të dhunës familje, të cilat ne strehojmë në strehimorën tonë. Padyshim që nuk është punë e lehtë, sepse janë disa lloje produkteve të cilat ne i prodhojmë atje. Mirpo angazhimi maksimal nga stafi dhe i gjithë organizimi i strehimores bën që këto gra të kenë vëmendjen e duhur dhe këto produkte t'i plasojmë në panajire të ndryshme, në tregje të ndryshme e kështu me radhë. Është një panajir shumë i mirë, edhe është i mirë si ardhun, kështu si shpresoj çdo vit kem panajira të tilla të promovohet sa më shumë puna dorës, puna artizanaleve dhe të shihet sa më shumë qendër Deçanit. Puna e femrave deçanase. Kreu i komunës Bashkim Ramosaj tha se e gjithë kjo po bëhet në kuadër të ditëve të diasporës për të promovuar potencialet turistike të Deçanit e po ashtu për të rritur edhe bashkëpunimin ndërshqiptar. Panajiri është i rëndësishëm për çdo qytet, sidomos për Deçanin, ku jemi në stadium kur po mundohem të promovoj vlerat, potencialet dhe resurset e këtij shteti. Dhe po mundohem me kalonin në fazë krejt tjetër, që është emancipim, është informaturimi, qoftë për fermer, qoftë për burg, qoftë për prodhues, qoftë për bizneset e komunës Deçanit, që të jenë më aktive, të shtym edhe më shumë drejt sukseseve të reja. Fati mirë është këtë vit, pas shumë peripecive, pas një viti me pandemi, shqetësimet fundit që i patëm, na u krijuan rrethonat dhe kushtet që edhe diaspora, vëllezërit e motrat tonë tjenë në Deçan. Ramosa i tha se panajiri tashmë tradicional i te i kalon për masat e organizimit dhe vendor, sepse këtu po marrin pjesë edhe përfaqësues të bashkive nga Lezhë a Baramcuri, si dhe zyrtar komunal nga komuna Ulqinit.